Me prish një nuse me një burrë të vetin është ma keq se me prish Qabën. Me prish një martesë është ma keq se me prish Qabën. Mos harroni këtë punë dhe të ketë kujdes. Vjehrri çka fol te djali vet për nusen e djalit të vet. Vjehrra çka i thot djalit të vet për nusen e vet. Nuk i tregon çdo imësi, melaqe me kon ajo nuse. Nëse nona çdo ditë i flet djalit të vet keq për nusen e vet, ka m'i plas filmi një ditë. Melaqe me kon burri, dhëndri. Nëse gjyshja për ditë i flet çikës së vet keq për djalin e vet apo për vjehrrën e vet, ka m'i plas një ditë filmi edhe ka m'u prish ajo martesë. Ti që e bone ket, e ke marrë rolin e iblisit, ke, ke bo punën e iblisit. Ani se ti njeri je, ama ti je ma shejtan se shejtani këto. Se je tu prish tribin prej trejës, je tu da burrin prej grus, je tu da djalin tënd prej rejës tënde, je tu da bijën tënde prej dhëndrit tënd. Dhe ti ma iblis se iblisi në këtë rast. Ti ndoshta s'don m'i da, ama kur flet keq vazhdimisht, një ditë do të plasë filmi, do të prishet rendi.